Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin SHESH. Dialogu me Serbinë dhe uniteti i spektrit politik përballë kësaj çështje vazhdon të mbetet sfidë për Kosovën. Partitë opozitare, LDK dhe vetevendosje vazhdojnë të kundërshtojnë përfshirjen e ekipit negociator pasi vlerësojnë se forma si është formuar ai, vetëm sa i garanton presidentit Thaçi që të vazhdojë me idenë e tij për korrigjim të kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. E për të parandaluar këtë, ata po kërkojnë që kuvendi të jetë ai që vendos kornizat e dialogut, ndërsa procesi të udhëhiqet nga një qeveri që ka legitimitet politik dhe që e përfaqëson shumicën parlamentare. Për të diskutuar më shumë për këtë temë në emisionin SHESH, do të diskutojmë me shefin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Abdullah Hoti, cilin e kemi në studio. Zoti Hoti, mirëmbrëma, mirë se erdhët. I cili përpos pyetjeve tona, gjithsesi që do të ballafaqohet me analizat dhe pyetjet e panelistëve, Jeta Krasniqi nga KDI, mirë se erdhë, Jeta. Si dhe Fisnik Halimi, sociolog, mirë se erdhët, zoti Halimi. Mirë se erdhët. Zoti Hoti, e nisi me juve. Dje u publikua në fakt një komunikat pas takimit zotit Mustafa dhe zotit Kurti, cilat ishin ndoshta më konkretisht, nëse mund të na zbërtheni ato 5 pikat kryesore të kësaj marrëveshje ose të këtij diskutimi që doli pas atij takimit Mustafa Kurti. Bashkëpunimin që kemi në kuadër të opozitës me vetevendosjen, besoj që edhe komunikata dje e përbashkët që është lëshu, është e natyrshme. Ne kemi arritur të ndërtojmë një bashkëpunim parimor mbi disa interesat përbashkëta për të ruajtur esencën e shtetësisë Kosovës, dhe më lejoni të them që vërtet më vjen mirë që kemi arritur që të unifikojmë qëndrimin këtë drejtim, në veçanti ta sjellim vetevendosjen ka ruajtja këtyre fundamenteve të shtetit të Kosovës, dhe komunikata e djeshme unë mendoj që është në mas të madhe reflektimi qëndrimeve që kemi pas tash një kohë, në veçanti të qëndrimeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës në Këshillin e Përgjithshëm që kemi marrë vitin e kaluar, sepse kemi një platformë për dialog të aprovuar në strukturat më të larta të LDK-së, që në fakt është zbërthyer dje në komunikatën e përbashkët, e cila në fakt thotë që për këto çështje kaq të rëndësishme duhet një unitet i forcave politike për vendime të tilla të fillu nga platforma mbi cilën duhet bazohet dialogu, duhet siguroj një shumicë minimale të nevojshme për 2/3 në kuvendin e Kosovës, sepse po flasim për çështje shumë të rëndësishme dhe kemi treguar rrugën se si mund të ndërtohet ky lloj uniteti i forcave politike. Thaçë keni mirë pritur në fakt unifikimin e qëndrimeve mes LDK-së dhe vetevendosjes, por zoti Hoti po mungon një unitet në fakt për një temë kaq të rëndësishme siç është përmbyllja e dialogut Kosovë-Serbi. Cila është rruga drejt këtij uniteti? Po besoj që në mesin e forcave politike është duke mungu ky unitet vetëm për shkak të unitetit që ka koalicioni i qeverisës për të vazhduar qeverisjen pavarësisht kostove që ka shteti i Kosovës. Kjo besoj që është arsyeja kryesore. Ju dini që koalicioni që tash është në pushtet ka një kohë që ka humbur shumicën në kuvend, por duke shfrytzuar një situatë specifike që është krijuar në kuvendin e Kosovës, ku shumica nuk i ka votat e nevojshme për qeverisur, ndërkohë që gjithashtu opozita nuk i ka votat e nevojshme për të rrëzuar qeverinë, si rezultati 10 votave të listës serbe që nuk e përkrahin i qeverinë, por mund ta përkrahin opozitën me kushte të caktuar, për cilat kushte normalisht ne nuk kemi gatshëm të ulim dhe të bisedojmë me to. Dhe tash në këtë situatë, unë besoj që kryeministri Haradini dhe kryetari i PDK-së janë duke shfrytzuar këtë situatë për qëllimet të cilat ata i dinë. Cilat janë elementet kryesore të këtij unifikimi ndërmjet LDK-së dhe vetevendosjes, pra jeni kundër diskutimit të temës së korrigjimit kufive, ndërkohë po kërkoni që të ketë legitimitet në përfaqësimin në dialog, por edhe që qeveria të ketë legitimitet. Pra cila është ato, si duhet lexohet kjo, zoti Hoti? Po kërkoni që të shkojë në kuvend sërish një projekt rezolut ose ndoshta edhe formimi i një ekipi të ri negociator me përbërje më të gjerë, po kërkoni zgjedhje, po kërkoni një qeveri gjithëpërfshirëse, si duhet të lexohet kjo? Tash ne ndihemi mirë si Lidhje Demokratike sepse kemi arritur në masë të madhe ta unifikojmë spektrin politik në Kosovë sa i përket qëndrimit kashi dialogut me Serbinë. E para që territori i Kosovës është i pacenueshëm, nuk ka më qenë pjesë e dialogut me Serbinë. E dyta që karakteri unitar i shtetit të Kosovës nuk do të jetë pjesë e dialog. Këto çështje janë të rregulluara me kushtetutë. Tash edhe pse disa prej partive që janë në koalicion nuk
nuk janë qarta në këtë drejtim, në deklarimet e zyrtarëve të lartë të tyre, shihet që ka një parafrim i këtë qëndrim të LDK-së. Tash, si krijohet ai uniteti i nevojshëm i forcave politike, unë mendoj që është vetëm një rrugë për të krijuar qeveri legjitime në një vend, është vetëm një rrugë. Janë zgjedhjet e përgjithshme, parakoshme që duhet të mbahen. Ne kemi dhënë mundësi, nëse kujtohet vitin e kaluar, ne organizuar 4 treza të partive politike, të parë ne kemi organizuar ne si Lidhje Demokratike me vetëm qëllim, sepse në prill të vitit kaluar u humbi legitimiteti i kësaj qeverie, thamë hajde, po ulemi bashkë, të dakordojmë për një agjendë të temave të rëndësishme të cilat duhet t'i adresojmë si institucione, si kuvend, edhe të dakordojmë një datë zgjedhjeve. Nuk kishte dakordim për këtë dhe ne jemi sjellë kuvend kështu si jemi sjellë. Pra nuk ka alternativë tjetër përveç zgjedhjeve të përgjithshme. Tash, kryetari Mustafa para një muaji gati e ka propozuar në media një ide, një propozim tonin që nëse kjo temë është kaq e rëndësishme, që në fakt është e rëndësishme, hajde të ulemi bashkë, të bëjmë bashkë, ta bëjmë një po quaj qeveri të shpëtimit kombëtar. Pra pas zgjedhje. Pa pasur nevojë të shkohet në zgjedhje. Pa pasur nevojë ndoshta të shkohet në zgjedhje, tulemi bashkë. Secila parti ka forcën e vet politike, ka numrat në Kuvendin e Kosovës. Tulemi bashkë të krijojmë një qeveri të shpëtimit kombëtar, po quaj, që adreson këtë çështje. Qeveri e unitetit kombëtar, do të thotë pra qeveri me përbërje të gjitha partive politike. Të gjitha partitë e përfaqësuara në Kuvendin e Kosovës bën pjesë të asaj qeveria proporcionalisht me fuqinë politike që kanë kuvendit, me vetëm qëllim që të adresojmë dialogun me Serbinë dhe të përgatisim vendin për zgjedhje të rregullta, të përgatitura si duhet. Edhe një pyetje para se të kalojmë tek. Nëse ka vullnet nga forcat politike, ne mund të shkojmë në këtë drejtim. Nëse jo, normalisht unë besoj që çdo ditë më shumë vetëm sapo. Para se të kalojmë tek analistët dhe një pyetje për ju, zoti Hoti, cili është ndryshimi në qëndrimin tuaj sa i përket çështjes së dialogut, pasi që kundër korrigjimit kufive po deklarohen dhe gjithë zyrtarët e partive që janë në pushtet aktualisht? Asnjë ndryshim nuk e kemi. Ne jemi fuqishëm për trujt tërsinë territoriale të shtetit të Kosovës. E para, e dyta, ne besojmë që çfarëdo platforme që mund të aprovohet, që është aprovuar në fakt me vota, si është aprovuar, ose që mund të aprovohet nesër në Kuvendin e Kosovës, është vetëm një dokument orientues për sjelljen e institucioneve të Kosovës në dialog, sepse platformë për dialog mbetet kushtetuta e vendit dhe ekip për dialog mbetet qeveria që përfaqëson shumicën e qytetarëve të Kosovës. Ne besojmë që është vetëm kryeministri që ka legitimitet, që ka shumicë parlamentare, që mund t'i udhëheq bisedat. Nuk mundemi me quasi ekipe dialoguese të përfaqësohemi në Bruksel, siç ishte rasti para 2 ditë kur shkojnë atje dhe takohen me zyrtarë të rendit 3 të 4 në Bruksel, me gjithë respektin, por nuk është ajo qasja, ndryshe ka pas trajtim Republika e Kosovës edhe kur nuk e ka pas të shpallur në pavarësi. Po thoni që kryeministri duhet të jetë udhëheqës i dialogut, në ndërkohë po thoni që duhet të ketë një legitimitet më të gjerë të gjithë forcave politike. Kemi një kryeminist që flet në emër të shumicës së qytetarëve të Kosovës, pra ka shumicë parlamentare. Si arrihet kjo shumicë? Ose zgjedhjet e parakohshme të organizuara mirë, ose ideja për një qeveri të unitetit kombëtar, siç e përmendëm më parë. Gjithëpërfshirëse të shpëtimit kombëtar, për të marrë përsi për këto procese të rëndësishme, për të ruajtur tërsinë territoriale të Kosovës, për të vendosur tabu në disa temë, sepse ajo që është shqetësuese për neve, si LDK dhe besoj për qytetarët e Kosovës, që këta njerëz, në veçantë presidenti, tash edhe njëri nga bashkëkryesuesit e ekipit negociator, i heqin tabut në gjitha temët që mund të diskutohen në dialogun me Serbinë. Faleminderit. Tash 3 dekada, spektri politik në Kosovë ka pas një unitet të plotë që Kosova, Republika e Kosovës qëndron si shtet i pavarur në tërsinë territoriale që e ka. Faleminderit për fillim. Kalojmë tani tek zonja Krasniqi. Një analizë ndoshta fillimisht e përgjithshme në lidhje me qëndrimin e LDK-së dhe atë që sapo tha zoti Hoti, shefi i grupit parlamentar të kësaj partie politike. Vlerësoj që rëndësia një uniteti të partive politike dhe një konsensusi të përgjithshëm lidhur me çështjen e dialogut Kosovë-Serbi mbetet qëndësore, ka që një temë me rëndësi qëndësore që nga fillimi i këtij procesi dhe mbetet më si qëndësore tani kur jemi duke shkuar drejt përmbylljes së këtij procesi dhe drejt synimit për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, e cila do përmbyllte çdo çështje që ka të hapur mes Kosovës dhe Serbisë.
Ne si institut në mënyrë të vazhdueshme kemi bërë thirrje ndaj partive politike që në fakt ulen të diskutojnë dhe të arrijnë këtë konsensus politik, duke e konsideruar dialogun si një çështje të lartë shtetërore dhe duke kërkuar që në fakt tema detore të lihen anash dhe të gjehet mundësia e partive politike për të ardhur deri te konsensusi, pasi kemi vlerësuar që kjo temë nuk është një temë e vetëm një institucioni të vetëm, por është një temë i cili përket të gjitha institucioneve të vendit dhe duke konsideruar që këtu po flitet për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, marrëveshje ndërkombëtare të paqes me Serbinë dhe duke e ditur që më pas kjo marrëveshje duhet të shkojë edhe në Kuvendin e Kosovës për t'u ratifikuar, kemi vlerësuar që koordinimi në mes institucioneve, bashkërendimi në mes institucioneve është qendror. Pasi e para sepse kemi të bëjmë me një çështje nacionale, siç e thash, por dhe e dyta sepse ne duhet të mësojmë nga gabimet e së kaluarës, ku kemi pasur rastin e një marrëveshje për demarkimin e kufirit në malin e Zi, ku një marrëveshje është arritur nga institucionet e Kosovës dhe më pas e të njëjtën si është dashur 3 vite të ratifikohet në kuvend, duke e izoluar shtetin e Kosovës, por dhe duke pasur dhe pasoja Jeta qëndrimi i LDK-s aktualisht pra është shumë i qartë. Ka dhe një qëndrim publik, një komunikat edhe të përbashkët me partinë tjetër opozitare vetëvendosje, cili është vlerësimi juaj për këtë çështje, për këtë pozicionim të LDK-s? Unë nuk dua të futem në vlerësimet të partive politike, i mbetet partive politike në fakt që të mbajnë qëndrimet e tyre mbi çastin që duhet të kenë rreth procesit dialogut. Por një gjë është më së qartë, që ne jemi në fazën përfundimtare të dialogut Kosovë-Serbi, duke që kemi një presion ndërkombëtar qoftë nga Bashkimi Evropian, qoftë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kërkojnë që ne të krijojmë një unitet politik dhe të adresojmë këtë çështje, dhe besoj që ne duhet të tregojmë vigjilencën dhe seriozitetin tonë si shtet në këtë drejtim. LDK-ja ka qenë pjesë e gjitha proceseve negociuese të cilat i ka zhvilluar pala kosovare. LDK-ja kur ka qenë dhe udhëheqëse e qeverisë së Kosovës në mandatin e kaluar ka udhëhequr të vetë me procesin e dialogut, duke arritur edhe një paketë të marrëveshjeve në vitin 2015, pra ish kryeministri zoti Isa Mustafa, ku është përfshirë edhe çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Tani këtu mbetet ai diskutimi i temave se cilat duhet të diskutohen në kuadër të këtij procesi, pasi zoti Hoti diskutoi për funksionimin unitar të shtetit të Kosovës dhe në deklaratat edhe që janë bërë që në këtë diskutim nuk duhet të ketë çështje të brendshme të Kosovës, por ne kemi parë që në vazhdimsi në fakt çështjet e brendshme të Kosovës janë diskutuar në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Prandaj dhe fokusi duhet të jetë patjetër në ndërtimin e unitetit të partive politike për këtë çështje nacionale, duke diskutuar jo vetëm në atë çfarë ne jemi duke parë që një vit e gjys se kush duhet ta udhëheqë procesin e dialogut, por mbi substancën, pra çfarë ne duam të diskutojmë, cilat janë vijat e kushtet të palës, çfarë duhet të përmbajë dhe çfarë ne synojmë të arrijmë nëpërmjet këtij procesi, duke artikuluar qartë qëndrimin tonë, po dhe duke lobuar edhe me kryeqendrat botërore për ndërtimin e Faleminderit. Jeta, do ta jap fjalën edhe Fisit Fisnikalimit për një qëndrim të tij, për një analizë rreth pozicionimit LDK-s sa i përket çështjes së dialogut, dhe më pas do ta keni fjalën për pyetje të drejtë për drejta për zotin Hoti. Fillimisht qëndrimin tim. Unë jam një prej udhëtarëve të shkëmbimit të territoreve dhe është qëndrimi im i kamotshëm. Dhe mendoj që është një prej zgjidhjeve të mundshme, bile ndoshta sot e vetmja e mundshme për... Pra ju nuk po quani korrigjim të kufive, por shkëmbim i territoreve? Unë nuk po e komentoj fjalët apo idetë e presidentit Thaçi, po i paraqes qëndrimet e mia personale. Gjithmonë kam qenë për një shkëmbim territorësh edhe mendoj që tashmë ajo mbetet zgjidhja vetme reale e çështjes shqiptaro-serbe. Mendoj që Kosova ka humbë shansin për me u ndërtu në një shoqëni të mirëfillt multietnike dhe ai shans është humbë në periudhën prej vitit 1999 deri më sot. Në qëndrimet si të mijat ka edhe të zyrtarë të lartë të LDK-s, pikërisht njëri prej nënkretarëve, kemi zotin Haziri. Dje pam edhe zotin Kelmendi në një intervistë, po sido që tjetë, nuk është çështja sot të qëndrimit. Çështja sot është me lexu drejt një situatë politike në rrafshin ndërkombëtar. Në rrafshin ndërkombëtar sot ne kemi një gatishmëri të gjerë që çështja e problemit shqiptaro-serb të zgjidhet përmes një lëvizje të kufive. Mu më vije kes të them,
por zgjidhje kushtetuese të çështjes të problemit shqiptaro-serb brenda kushtetutës Kosovës sot nuk... Po i referohen si çështja shqiptaro-serbe, po e bëni qëllim shumë, apo sepse në fakt po flasin një temë normalizimi raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Ajo është tema, ne nuk ka problem mes shqiptarëve dhe goranëve në Kosovë, ose shqiptarëve bosnjakëve ka mes shqiptarëve dhe serbëve. Serbët janë një popull i cili ka një doktrinë të vetën, është doktrina territoreve, shtetit monoetnik e tjerë. Mirë po, realisht edhe ne jemi të duke shkuh ka ai drejtim. Tash, ka plot gjëra me cilat pajtohem me zotin Hoti. Mendoj që kjo qeveri s'ka legitimitet, dhe mendoj që spektri politik në Kosovë duhet përkrah idenë e kryetarit Mustafa për të ndërtuar një qeveri të unitetit. Një qeveri në të cilën përfaqësohen të gjitha partitë politike, sepse momenti është jashtëzakonisht serioz, edhe duke qenë se është i tillë, ne do të duhej të keshim një blok unik politik në Kosovë në këtë moment. Kjo do duhej të ishte situata. Kalem tek pyetjet, nëse veç keni ndonjë pyetje direkte. E juaj para lukut gati, duhet pranverën e vitit të kaluar. Po. Kemi bisedu me zotin Hoti që momenti për të arzuar qeverinë ka qenë ideal atëherë, tashmë është pothuajse e pamundëm për shkak se lista serbe është e pa interesuar të arzuajë këtë qeveri dhe për koincidencë ndoshta edhe shtetet mike tonat janë të pa interesuara që qeveria të bie. Dëtësisht janë të pa interesuara që ky kuvend të shpërbëhet. Nëse kjo kështu do duhet thënë. Janë të pa interesuara që ky vend të shpërbëhet sepse ky mandat duhet ta përmbyll këtë çështje. Pyetja e ime për zotin Hoti do të ishte se si e sheh LDK-ja realisht që Kosova dhe Serbia të kenë një marrëveshje përfundimtare gjithëpërfshirëse në kuadër të kushtetutës, me respektim të kushtetutës Kosovës në plotësi. Si e parashë marrëveshjen? Po, sepse kur po them nuk ka zgjidhje kushtetuese, po aludojnë atë sepse o do të krijohet një asociacion me kompetenca ekzekutive, ose do të bëhet një lëvizje e kufive. Unë mendoj dhe apeloj që duhet bashkëndimi i forcave politike për të negociu atë që ka mbetë për të negociu. Një pjesë mendoj që negociatave veç ka përfundu, e ajo është që këto negociata do të zhvillohen mbi parimin e shkëmbimit të territorëve, lëvizjes së kufive. Zotë Hoti, keni fjalën, më pas do të merrni edhe pyetjen e jetës. Tash ndërtimi i shtetit të Kosovës ka filluar tash 30 vjet. Fakt ka filluar prej atyre ideve të para për fitu një subjektivitet brenda ish Jugosllavisë atëherë në vitin 68, 81, mandej 89, edhe është artikulu qartë në fillim viteve 90-ta ambicia shqiptarëve të Kosovës për një shtet të pavarur. Kemi besuar gjithmonë në këtë ide, s'pako ne si lidhje demokratike dhe kemi përfaqësuar në faza kritike pjesën dërmuese të qytetarëve të Kosovës që kanë besuar në këtë ide. Kemi pas vështirësi normalisht, lufta, protektoratin ndërkombëtar, shpallja e pavarësisë, njohjet ndërkombëtare, edhe tash pas 10 viteve pavarësi kemi ardhur në një piku në një mënyrë mund të themi që kanë ngecur konsolidimi i shtetit të Kosovës në arenë ndërkombëtare. Kjo është e qartë. Janë 5 vende të BE-s që nuk na kanë njohur, edhe nuk duket që në të ardhmen e afërt mund të ndryshojnë qendrim për arsye që ato i dinë. Kemi problem normalisht për të antarësuar në OKB, sepse është Rusia dhe Kina që përdorin drejtën e vetos për arsye politike të tyre. Por besoni, edhe unë mendoj që kështu mendojnë edhe shumica qytetarëve në Kosovë. Kjo nuk është arsye, pra pamundësia që ne në këtë moment që po flasim, ndoshta edhe për disa vite në të ardhmen nuk do kemi mundësi me konsolidu shtetësinë e Kosovës në integrime euroatlantike. Kjo nuk do me thonë që ne do të më kthyjmë mrapa edhe me rishiku shtetësinë e Kosovës në përputhje me interesat gjeostrategjike të Serbisë, të Rusisë dhe të vendeve që nuk e kanë njohur Kosovën. Ne nuk duhet të bëjmë diçka, visnik, që me te i kalu këtë ngërsh politik në cilin jemi. Unë besoj fuqishëm
që ne duhet të insistojmë në konsolidimin e shtetit Kosovës. Ndoshta do na duhet edhe gjeneratës tonë. Ndoshta do duhet edhe 2-3 parë zgjedhje në Serbi, për të ndru skena politike atje, për ta pa Serbia, sepse ne sot e kemi një levë në dorë, si Kosovë, pavarësisht situatën e disfavorshme që kemi në arenën ndërkombëtare, që Serbia nuk mund të shkojë përpara në integrimet evropiane pa e zgjidhur problemin me Kosovën. Është legjitime. E para, e dyta, nëse më lejon, problemi mes Kosovës edhe Serbisë nuk është problem mes serbëve dhe shqiptarëve. Po tjetë kështu, sepse gjysma e serbëve në Kosovë jetojnë nuk jetojnë veri të Kosovës, jetojnë gjithandej nëpër komunat Kosovës. Ma shumë se gjysma. Ma shumë se gjysma. Pra, nuk është problem që Serbia apo interesohet për një pjesë të territorit të Kosovës ku jetojnë në ato komuna shumicë serbe. Jo ka pretendime të qarta territoriale. Pse i ka ato pretendime? Fisnik për ta bë jo funksional shtetin e Kosovës. E keni pa deklarimin e presidentit serb para 2-3 muajve duhet këtë qenë. E një trez nuk e të mbyllur, por mandej mediat e nëzorën në publik atë. Kur ai thotë që ne kemi ble kohë që 7-8 vite, sepse kur është shpall pavarësia e Kosovës, kur marrën 2010 në vendimi gjykatës ndërkombëtare që i ka dhënë vulën pavarësisë së Kosovës, ka thënë Serbia ka qenë në situatë pafavorshme sa i përket përkrahjes ndërkombëtare. Kemi hyrë në proces dialogut atëherë e kemi prolonguar procesin. Tash jemi në pozitë më të favorshme. Tash kjo nuk nënkupton që ne duhet të zbrapsemi dhe të bëjmë diçka, të gjejmë një kompromis që i kënaq edhe interesat e Rusisë, e Serbisë, e të vendeve tjera jo njohëse të Kosovës për të konsoliduar shtetësinë e Kosovës. Nuk konsolidohet shtetësia e Kosovës duke korrigjuar kufimin. Shkatërrohet shteti i Kosovës duke korrigjuar kufimin. Kjo është mëse e qartë. Çdo kush që mendon që mund të shkojmë përpara duke konsoliduar shtetin e Kosovës në këtë mënyrë ka shumë gabim. Sepse nuk është problem shqiptaro-serb, është pretendim i Serbisë për një pjesë të territorit të Kosovës. Nëse qëndrimi im është që është problem shqiptaro-serb, mendoj që edhe shtetësia e Kosovës është e parancishme. Sepse atëherë ne do të hapim rrugë ta ndërtojmë shtetësinë shqiptare deri në ato që do të thonë është Serbia nuk është ide. Nuk është duke i mbrojt interesat e serbëve në Kosovë. Absolutisht jo. Është duke pas pretendime territoriale ndaj shtetit të Kosovës. Serbia nuk është shtet as politik parimore, ne këtë edim të gjithë, është shtet i cili përmes gjenocidit hap territori. Ne edim këtë çështje dhe aty besoj që për këtë çështje kemi konsenzus mbar kombëtar, besoj. Ne sot kemi një situatë, ashtu si pa lexojmë së paku, që të japim territor i cili është jo besnik ndaj shtetit të Kosovës sot dhe të marrim territor me popullat e cila do të tregoj besnikëri dhe mirënjohje ndaj shtetit të Kosovës. Tash, ne po shkojmë në paragjykime të ekstreme. Unë së paku është rast precedent nuk e ka parë një dokument caktuar i cili flet se ka do të kaloj ai kufini se kemi shkëmbim territorësh. Unë për veti duhet ta bëj qartë. Nëse Kosova e shkëmbyer territorialisht, do ta ketë në xhirin e vet liçenin e Ulmanit dhe qytetin e Mitrovicës. Në të njëjtën kohë do të marrë territorët e veta shqiptare në Bujanovc dhe Preshev, përbes nuk kam problem parimor me këtë shkëmbim. A beson realisht që do të ndodhë një diçka tillë pozitive, oti vetëm a beson realisht që do të mund të ndodhte një shkëmbim i tillë territorial? Që negociatat do të zhvillohen mbi këtë parim. Edhe lufta do të jetë se ka do të kaloj kufiri, jo nëse do të ketë apo nuk do të ketë shkëmbim. Por rastësisht që dëshira ime është pro shkëmbimit, por rastësisht, po edhe sikur mos ishte. Unë mendoj që partitë politike duhet të marrin përgjegjësinë dhe ta kuptojnë realisht situatën në botë. Ju e dhat një risi shumë të madhe, nëse po e lexoj drejt, që realisht ju po thoni që është më mirë të vazhdojmë të qëndrojmë kështu si jemi, deri në një moment kur të më vonshëm kur do të mund të bindim të tjerët që Kosova duhet të jetë kjo si të jetë dhe duhet ta mbrojmë shtetin tonë. Ja, ato që po mundohem me thënë fisnik është që ne nuk mund të heqim dorë nga shtetësia e Kosovës, për shkak se në këtë moment që po flasim, ne nuk po kemi mundësi të bëjmë progres drejt integrimeve euroatlantike në këtë moment.
këto vite. Kjo është risia. 2019, jo, nuk është risia. Jo, është risia, jo, kjo është konsekuencë, është natyrshme qëndrimet që i kemi mbajtë si lidhje demokratike që jemi pa kompromis për diskutu për shtetin e Kosovës. Padyshim, se kur folët edhe për historinë e marrëdhënieve, po në zhvillimit të rezistencës shqiptare në Kosovë, përmendet edhe 68-ën, edhe 89-ën, edhe 89-ën. Realisht, në vitet e para të viteve 90-a, lind ideja për shtetësi të Kosovës. Nëse e manin mend. E kam lexuar në intervistat e presidentit Rugova. Lëvizja e presidentit Rugova në fillim ka qenë një lëvizje për të drejtat e shqiptarëve në Jugosllavi. Ne projekt për shtetin e Kosovës kemi ardhur duke e pjek. E ka përfaqësuar presidenti Rugova, është ide e tij, është legjitime ta. Qartë, mirë që hape këtë temp, po më lë tash më thënë në tërësinë çka është menduar atëherë nëse më lën 2 minuta. Po patjetër se do të kalojmë fjalën edhe Jeta Krasniqi. Është artikulu vizioni jonë për shtet pavarur të Kosovës si kompromis ndaj parimeve ndërkombëtare që janë vendosur në fillim viteve 90-ta për mos ndryshim të kufive. Po. Unë besoj sot që shqiptarët nuk e kanë pas historikisht asnjëherë pozitën më të volitshme gjeostrategjike ndonjëherë. E ke Shqipërinë që është në NATO, ka probleme me integrim në BE e tjera. Maqedoninë që shpejt bëhet anëtare e NATO-s, ku shqiptarët e kanë rujt kursin pro-perëndimor të Maqedonisë. Njëjtë ka ndodhur para 2 viteve në Malzi, janë shqiptarë që kanë mundsuar fitoren e forcave pro-evropiane në Malzi. E ke Kosovën e pavarur me 100 sa njohje, me gjasat mira për të integruar në familjen e madhe evropiane, por ne kemi bërë një kompromis për shtetin e Kosovës atë në fillim viteve 90-ta. Cili është ai kompromis? Kemi thënë shqiptarët e Kosovës. Shqiptarët. Po pra, shqiptarët e Kosovës. Për ndryshe, unë sot besoj që askujt në Ballkan nuk i konvenon më shumë se sa rishikimi i kufive. Por ne nuk mund ndalim me rishikimin e kufive në veri të Kosovës, edhe në luginën e Përshevës. Nëse shkojmë me rishikim të kufive, duhet të hyjmë në Maqedoni, duhet të hyjmë në Malzi, duhet të hyjmë në veriun e Greqisë, edhe të flasim për territorë komplet shqiptare. Por ka qenë kompromis i shqiptarëve në Ballkan që mirë, ne po pranojmë këto parime ndërkombëtare të Badinterit, mos ndryshimit të kufive, etj. Por ne ambicia jonë është për shtet të pavarur të Kosovës dhe kemi rri deri këtu ku kemi rri. Kush mendon që mund të kthehemi prapë duke korrigjuar kufinin për të dhënë edhe për të marrë, për të shkëmbyer territore, për të hyrë në pazarët e tilla, unë mendoj që ka gabim. Nëse ambicia atyre njerëzve që pretendojnë që mund të hyjnë në negociata për shkëmbyer territore është shkatërimi i shtetit të Kosovës, se kanë gabim. Të gjitha vlerësimet, se ju merreni edhe me vlerësimet të opinionit publik në Kosovë. Para 2-3 muajve më duket keni vlerësim interesant. 89% të qytetarëve të anketuar me një mosë bukur të madhe besojnë fuqishëm që çështja e territorit të Kosovës nuk duhet hapet, duhet të ruhet shtetësia e Kosovës, sepse për shqiptarët në Ballkan, në aspektin gjeostrategjik është me interes ta kenë shtetin e Kosovës në periudhën e ardhshme. Jo të hyjnë në korrigjime të. Po e marr kohën. Po do të kalojmë tek Jeta sepse kaluam pothuajse gjysma e minutazhit të emisionit. Jeta? Jo, vlerësoj që unë jam kundër idesë. Është legjitime është. Absolutisht. Mendoj që në këtë proces ne nuk duhet flasim për integritetin territorial të Kosovës, pasi është një çështje e cila ka përfunduar dhe nuk duhet të hapim tema të tilla të cilat mund të cënojnë qoftë edhe statusin e shtetit të Kosovës apo edhe të çojnë edhe në skenar të janë përmendur në vazhdimsi. Në skenar të tjerë të cilët pastaj edhe mund të diskutojmë në vazhdimsi. Po gjithsesi një çështje mbetet dhe unë jam dakord në këtë gjë me Fisnikun që në fakt kjo temë është duke u diskutuar dhe është duke u diskutuar qoftë nga pala kosovare, ku është presidenti Thaçi i cili në vazhdimsi vazhdon të shtyjë përpara çështjen e shkëmbimit të territorëve duke e kamufluar në atë që quhen korrigjim të kufive dhe duke që ka një gatishmëri, siç e tha dhe Fisniku, edhe të aktorëve ndërkombëtar që të shkojnë përpara me këtë çështje. Një gjë mbetet është që nuk ka një unitet edhe në faktorin ndërkombëtar rreth kësaj çështje, pasi kemi parë si Gjermaninë ashtu dhe Anglinë të cilët kanë shprehur që janë kundër kësaj ideje, ndërsa kemi parë që Amerika, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë më të hapur dhe janë më të hapur ndaj kësaj ideje dhe të shohin se deri ku mund të shkojnë, si dhe Bashkimi Evropian
shprehur nëpërmjet zonjës Mogherini që kanë shprehur gatishmërinë për të diskutuar mbi këtë çështje. Problemi momental qëndron që ndërsa ne jemi duke diskutuar ende në Kosovë tashmë mbi 1 vit e gjys rreth rëndësisë ndërtimit të konsensusit politik, procesi i dialogut ka filluar dhe është duke hequr. Dhe po duket që edhe nga dokumenti që presidenti tha që i ndau me delegacionin shtetëror, po qartasi që një pjesë e temave tashmë kanë filluar të diskutohen. Edhe na dokumentu tha që në rregull nuk ka një marrëveshje përfundimtare mbi këto tema, po dihet edhe në diplomaci njihet ajo që si marrëveshje e gentlemanëve, ku duket që ka pasur një negocim mbi çështje të caktuara dhe çështja mbetet këtu. Pra, si apo si do t'jetë dhe qëndrimi qoftë edhe i partive, qoftë edhe i LDK-s mbi këtë proces që tashmë ka filluar dhe ndërkohë që ne jemi duke diskutuar mbi nevojën e konsensusit politik dhe procesi i dialogut është duke hequr. Jam dakord me vlerësimin e zotit Hoti që ne kemi atë kartën në dorë kundrejt Serbisë për hapjen e negociatave apo për përmbylljen e kapitullit 35, i cili duhet atyre për të hequr përpara në Bashkimin Evropian, po nëse shohim kapitullin 35 është një kapitull i cili jo qartësi thot që në këtë, domethënë, kërkon një marrëveshje në mes të dy palëve, po kërkon që Serbia të shprehë gatishmërinë. Dhe duke parë dhe gatishmërinë nga ana tjetër e Bashkimit Evropian, nëse Kosova është palë e cila nuk e shpreh gatishmërinë për të ecur përpara me procesin e dialogut, nuk i di se si do të interpretohet edhe në të ardhmen ky proces. Pra, nuk e di se si do interpretohet edhe nga ana e Bashkimit Evropian gatishmëria e Serbisë kundrejt mos gatishmërisë, ta them kështu, të Kosovës për të ecur përpara në këtë proces. Jam dakord që ne duhet të kemi qartë se çfarë po kërkojmë në këtë proces dhe besoj që problemi pse ne kemi arritur këtu, ku jemi mbas 7-8 vjetësh dialog, është sepse ne nuk e kemi pasur të qartë se çfarë jemi duke bërë me këtë proces të dialogut. Ka filluar si një proces teknik dhe pastaj kemi kaluar në një proces politik dhe tani jemi në këtë proces që nuk e kemi shumë të qartë se çfarë jemi duke kërkuar dhe mbi çfarë bazash. Kërkohet kompromis, kërkohet balans, çfarë do të thotë ajo? Pra dhe si e shohin dhe LDK-ja komplet këtë proces dhe këtë kompromisin dhe mundësinë e arritjes së marrëveshjes. Mundësinë e marrëveshjes, po dhe si mund ne në fakt në kuadër të këtij procesi. Ajo çka edhe fisin në fakt e atë kushtetutën dhe që të dukemi dhe si partner serioz, edhe që ne duam të kontribuojmë edhe në integrimin evropian tonin, pasi dialogu është tiket edhe për ne, jo vetëm për Serbinë. Dhe si mund të ecim ne përpara, ndërkohë që është procesi i dialogut, por duket që ka filluar dhe takimet si nga delegacioni, si nga presidenti tha që janë duke vazhduar paralelisht. Si do të dukej pra marrëveshja? Ose cili do të mund të ishte kompromisi nëse do duhet të kishte gjithsesi zoti Joti? Sigurisht. Në Bruxelles për agjendë, për tema, pra po duket që ka zhvillime. Pak ironi, thash delegacionis duhet marrë seriozisht. Unë besoj që ne sigurisht nuk kemi alternativ tjetër përveç dialogut. Edhe nuk duhet të mbyllemi karshi kësaj mundësie. Unë besoj që Kosova e përfaqësuar nga institucionet e vendit, jo me quasi ekipe dialoguese, duhet të paraqitet kurdoherë në Bruxelles që sepse në dialogu është ndërmjetësu, procesi i dialogut është ndërmjetësu vazhdimisht nga BE-ja, edhe është ndihmuar nga SHBA-ja dhe vendet e. Po i quheni quasi ekipe zoti Joti, por nuk jeni përfshirë në këtë dialog me gjithë ftesat e zotit Veselit, të qeverisë, për të përfshirë në këtë proces të dialogut. Po e quaj quasi ekip dialogues sepse nuk përfaqëson shumicën në kuvend, ose përfaqëson forcën e 7 dhe të 9 politike. Por një temë kaq të rëndësishme ti nuk e dërgon forcën e 5 ose të 7 ose të 9 politike në vend. Po dërgon kryeministin e vendit, i cili duhet të jetë në gjendje të flasë në emër të qeverisë Kosovës. Kur ne kemi qenë qeveri, duhet të jetë, tha më herët, ne kemi dhënë procesin e dialogut. As presidenti jo. Normalisht janë koordinuar çështje sepse PDK atë ka qenë partneri i koalicionit. Por tani pavarësisht këtyre çndrimeve, fakt ekziston një ekip për këtë proces zoti Joti. Një ekip pavarësisht që ju quheni ekip jo legjitim, ai në fakt po e përfaqëson Kosovën dhe ky proces i dialogut ka qenë rëndësishëm po vazhdon. Ai ekip i ka marrë asgjë s'është duke vazhduar. Veç po shpenzojnë mjete për bileta dhe qëndrim Bruxelles dhe po kthehen. Ka zhvilluar tashmë 3 takime me zyrtarët e Bashkimit Evropian, po diskutohet mbi agjendën, mbi cilën agjendë? Po mbi agjendën e dialogut, mbi tema të cilat duhet diskutohen. Ne kemi parë dokumentin e presidentit Thaçi që
Shprehmisht që 4 takime janë zhvilluar tashmë në kuadër të fazës përmbyllëse të dialogut, ku shpreh dhe diskutimet mbi temat cilat janë hapë dhe vendimet të ndryshme të cilat kanë filluar të merren në këtë kuadër. Pra procesi dialogu po duket që po zhvillohet dhe sado që absolutisht është qëndror konsensusi politik, po si të përballemi me këtë proces që po ecë dhe me mungesën një konsensusi të brendshëm në Kosovë. Tash më lëni me thënë, ato që thash më herët, nuk ka alternativë përveç dialogut. Po dialogun duhet ta udhëheqin institucionet përfaqësuese të shtetit të Kosovës. Një qeveri që ka shumicë parlamentare. E diskutuam më herët këtë temë. Cili është pozicioni jonë ka shik këtij ekipi dialogus? Ne mendojmë që ky ekip dialogus nuk e përfaqëson shumicën e qytetarëve të Kosovës. Dhe ju e keni parë, kanë shkuar disa herë në Bruksel, kanë shkuar një grup i burrave përpara zonës Mogherini, janë kthyer në Prishtinë. Kanë shkuar tash sipas komentimit të media, fshehur asgjë që nuk dihet as agjend, as për çka po bisedohet, as çka po dakordohet, as përpara do më çka presim ne në javë të muajit të ardhshëm ka shik ti procesi dialogu, sepse janë persona jo përfaqësues. Të cilët megjithatë po përfaqësojnë Kosovën. Edhe ju si përfaqësues e shoqërisë, përfaqësues e shoqërisë civile, nuk besoj që i keni besimin e plot përfaqësimit të tuaj si qytetarë Kosovë, si shoqëri civile, nga një ekip dialogus që vjen nga partia 7 dhe nga partia 9, që nuk i pyet askush. Ne shohim në aspektin që në fakt në Kuvendin e Kosovës është votuar një rezolutë me anë së cilës i është dhënë një legjitimitet këtij delegacioni dhe është një ligj të cilin Kuvendi i Kosovës, pra është Kuvendi ai që po jep legjitimitetin këtij delegacioni shtetëror. Dhe me ligj, nëse shohim dhe ligjin për dialogun, në fakt duke i dhënë atë statusin lex specialis, po shohim që me këtë ligj po ndryshohet edhe ligji për marrëveshjet ndërkombëtare. Ju keni më pa që ky ligj i veçantë në fund do të përfundojë si ligj jo kushtetues. Do ta shihni. Pas leximit të dytë dhe keni më marrë vesh. Nuk shkohet përpara, kështu që nuk bëhet dialogu me ligje në kuvend edhe me pseudo ekipe negociuese. Dialogu duhet bëhet prej institucioneve, bazuar në kushtetues, bazuar në një shumicë parlamentare. Në deklaratën që kemi lëshu dje, dhe me qëra fjala në ato dje kemi kërku, edhe njerë kemi përsëritur, që platforma në kuvend, edhe ekipi dialogus i kuvendit, i udhëhequr nga qeveria, nga kryeministri, duhet të aprovohet me 2/3 të kuvendit. PSD-ja, që është bërë pjesë e këtij ekipi, në shtator të vitit kaluar e kemi dërguar një letër tek zonja Mogherinit për bashkët të opozitës, LDK vetvendosi, PSD dhe Alternativa, është zyrtare e letër, është publike, ku PSD-ja dhe gjithë ne atër jemi pajtu që ekipi dialogus dhe platforma për dialog mund të formohet vetëm me 2/3 e deputetëve në Kuvendin e Kosovës. Më vonë kanë ndryshuar qëndrimet PSD-ja për arsye që ata i di, po ne besojmë fuqishëm që ky ekip nuk ka legjitimitet dhe ju po shihni që s'po mund të çojnë asgjë përpara. Prandaj sa më shumë që çfarë ndodh me këtë procesin që është duke u zhvilluar paralelisht, pasi ky është në fakt shqetësimi më i madh. Nuk ka proces, është duke u zhvilluar vetëm korridoreve. Jo, 4 takime zyrtare të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian me çfarë agjende nga 2 presidentët nuk janë takime sigurisht presidentët takohen, po nuk ka agjendë politike për dialogun me Serbinë. Në dokumentin e kësha pas një pyetje artikulohet. Profesor, është nëse përmbushët kushti i LDK-s që të formohet një qeveri gjithëpërfshirëse, apo si ta emërtojmë drejt, do të ishit gatshëm që nesër që të futeshit në këtë proces, praktikisht ta krijojmë me këtë kuvend pas zgjedhje një qeveri të re e cila i përfshin gjitha partitë politike, ashtu si po kërkon. Formula që e ka prezantuar kryetari Mostafa para mediave, para një muaj tash e idesë së qeverisë gjithëpërfshirëse kanë kuptuar që forcat politike që janë në kuvend marrin përsipër këto procese. Pra një qeveri ku përfaqësohen të gjitha partitë politike që janë në kuvend dhe pjesëmarrja e këtyre partive në qeveri është proporcionalisht me votat që kanë në Kuvendin e Kosovës. Që i bie, LDK-ja duhet të udhëheq me qeverinë. Dhe ne jemi të gatshëm të marrim përsipër këtë proces. Pa shkuzjeve të reja. Për të përmbyllur këtë proces, nëse ka gatishmëri në spektrin politik, hajde të ulemi, ta bëjmë një qeveri tillë,
Jemi të gatshëm. A ka gatishmëri, zoti Ode? A keni pasur kontakte me partitë politike, qoftë këta që në pushtet apo dhe partitë opozitare, për një qeveri gjithëpërfshirëse ose të shpëtimit kombëtar, si që quajtë dhe ju? Nuk na takon neve kjo çështje. Ne jemi në pozitë sot. Ne kemi shprehur gatishmërinë, sepse ka pas vazhdimisht, le të themi, kërkesa, presione, partive në pushtet që duhet përfshihet opozita, por ne nuk mund përfshihemi në kvazi ekipe, siç ka ndodhur me PSD-n. Parti e madhe. Nëse dojnë me i pas gjithë, kjo ka qenë, edhe duke qenë se qeveria është ju legjitime, hajde po ulemi bashkë, po bëjmë një qeveri të gjithëpërfshirëse, ne e marrim përgjegjësinë, sepse ne nuk kemi dilema për proces dialogut. Jo, kemi shumë qartë. Ne kemi mu angazhu që vijat kuqe, tema tabu, territori i Kosovës, karakteri unitar i shtetit, edhe 2-3 çështje tjera. Edhe ulemi me Serbi në praninë të bashkisë ndërkombëtare. Çka do të negociohet atë? Cili do të jetë ai kompromisi? Çka do të negociohet nëse na e mbrojmë kushtetutën tonë me radikalizëm, edhe Serbia ka një kushtetutë, edhe ata e mbrojnë, çka do të negociohet? Ka plot çështje që mund të negociohen, por ne nuk kemi, Visnik. Kosova nuk është duke shku. Ju garantoj që Kosova nuk është duke dhe nuk ka me shku në dialog me qitë në tavolinë shtetësinë e Kosovës. Pikë. S'ka dialog të tillë. Duhet ta marrin vesh të gjithë ata që po angazhohen. Edhe presidenti që tash në Amerikë publikisht thotë që do ketë një korrigjim të lehtë si janë kufit e Jugosllavisë. Po kjo është turp për të. Ai ka lexuar deklaratën e pavarësisë në vitin 2008. Në shpalljen e pavarësisë Kosovës në kufit që kanë shpreh është vullnet i qytetarëve të Kosovës në vitin 2008 kur u shpallë kjo pavarësi. Nuk na kanë imponuar kufit. Është sigurisht. Prap, ne nuk kemi arritur. Presidenti tashëm ka qenë në qeveri, ka qenë kryeminist në vitin 2010. Edhe fuqishëm e ka mbrojtur në qeverinë që ai ka udhëhequr në gjykatën ndërkombëtare. Argumentin tonë që Kosova është shtet i pavarur në kufit që ka. Dhe tash të deklarohet që nuk kemi arritur me materializu vendimin e XND-s. Nuk kemi arrit hapat tonë prej vendimit XND-s. Nuk kemi arrit me formalizu. Çu shpo mendon me formalizu? Shku me bë marrëveshje me Serbinë, me Rusinë që ato më na njohin. Me materializu thash. Si me materializu? Me rrit numrin e njohjeve ndërkombëtare. Prej atij vendimi. Po kemi ngecur në këtë pikë. Ndoshta në na duhet edhe gjeneratës tonë, edhe time. Po në rregull. Me rrit numrin e njohjeve, ndoshta. Në rregull, kjo është qëndrimi juaj. Gjatë gjithë jetës politike tonë edhe times, ne nuk kemi me mrimu bë antar të OKB-s. Për këtë thash që kjo besoj që nuk ka me. Po, thash kjo është risia. Nuk duhet të përdor si argument që ne. Kjo është risia në fjalorin politik, në retorikën politike të Kosovës sot. Që ju jeni për me qëndru në këto pozita deri në. Nuk është risi. Risia, diçka është. Risi është qëndrimi i presidentit Thaçi dhe disa ndjekësve të idesë të tij që janë dorëzuar. Janë dorëzuar para një situate që ne po kemi vështirësinë konsolidimin e shtetit të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Në sarim vogël, nuk mendoj që ideja është e zotit Thaçi dhe as më pak unë nuk jam. Jo, nuk është e zotit Thaçi, është e Vučićit, është. Jo, profesor. Lexoni letrën e zotit Trump. Është presidenti i SHBA-ve, lexoni letrën. Administratën amerikane edhe me gjitha shtetet ne kemi kontakte të rregullta, të cilët amerikanë veçanti janë të hapur ndaj idesë. Po. Kanë thonë ne e respektojmë jo çdo marrëveshje, po një marrëveshje që arrihet mes Kosovës edhe Serbisë. Por gjithashtu është e vërtetë që sot në Kosovë nuk ka asnjë lloj dakordimi që të shkëmbehen territoret. Është kështu. Ka zëra, ka për kras. Kjo është ide. Po nuk e gjen një deputet Kuvendit Kosovës. Po, sakt. Më thuj një deputet i Kuvendit Kosovës që del që e mbron. Ata nesër kanë me dhënë votën. Një deputet të Kuvendit të Serbisë që ka qenë për rambujes në 98-ën, çka e ka gjetë Serbinë, çka na ka gjetë neve për 98-ën. Jo, nuk shihim kështu të gjë. Duhet mi pa sepse ne këto janë çështje ndërkombëtare. Ballkani vendoset para akteve të kryera. Unë çka po them? Jo, nuk vendoset. Duhet me qenë të gatshëm se do të vendosemi para një akti të kryer për me lëviz kuvendet. Kufit. Po ju apeloj që të jeni vigjilent, të ndërgjegjshëm, sepse nëse nuk kyçemi si tërsi, si shoqëri në tërsi, në këtë procesi ka me na dalë humps. Kemi fitu pak, kemi me dhonë shumë. Unë mendoj që nëse lejon 2 minuta me tregoni një histori të vitit 94. Vetëm se janë disa tema të tjera për t'i përmendur. Histori vitit 94 kur LDK-ja presidenti Rugova atëherë
ka pas presion të jashtëzakonshëm nga bashkia ndërkombëtare, një pjesë e bashkisë ndërkombëtare, me marrë pjesë në zgjedhjet e ish Jugosllavisë atëherë, që më bë bashkë me opozitën serbe në Beograd dhe me Rzumin Shović. Ka pas presion. Ju sigurisht e dini, e keni përcjell ato. Edhe disa faktorë politikë në Kosovë kanë besuar në atë teori, por presidenti Rugova ka qenë pa kompromis. Dhe në fund kur është përballë me një presion të madh të bashkisë ndërkombëtare, ka thënë ne duhet me bëj punën tonë për popullin tonë. Ne si forca politike duhet me bëj punën tonë. Cila është puna jonë? Unë besoj fuqishëm, edhe kolegët e mi, edhe duke që gjitha partitë politike, përfaqësuesit e tyre që i kanë në guvern, që ne nuk duhet hyjmë në dialog për territorin e Kosovës. Ne, për ato që thash, ndoshta ne edhe 3-4 vite, edhe 5 vite, edhe 10 vite, do të përballemi me vështirësi për integrimin euroatlantike. Nuk kemi çfarë më bëj, kemi me jetuar me këta. Në rregull, kjo është qëndrim legitime. Për çfarë jemi duke u futur në dialog? Pasi u tha që integriteti territorial i Kosovës është i pacënueshëm dhe po flisni që funksionimi unitar kushtetues i Kosovës është i pacënueshëm. Por ne e dim që në 2015 me parimet e Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, në fakt kushtetueshmëria e shtetit të Kosovës është prekur. Pasi ky dokument edhe vetë nga gjykata kushtetuese është parë që në 23 pika të tillë e cënon, pra nuk është në frymën e kushtetutës së Kosovës. Jo, gabim. Si jam gabim? Gabim. Ky dokument nuk është në Dokumenti i vitit 2015, që është nënshkruar në Bruksel, në secilin prej pikave ka filluar fjalia përputhje me opinionin e gjykatës kushtetuese. Jo, më vjen keq. Përputhje me opinionin e gjykatës kushtetuese. Dhe është nënshkruar edhe nga presidenti i Serbisë, kryeministi i Serbisë. Atëherë, duke qenë përmend një 7-8 herë që gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës pasi t'jep opinion, edhe dekreti dhe statuti i këtij asociacioni mund ta aprovojnë qeveri vetëm pas opinionit të gjykatës kushtetuese të Kosovës, që nënkupton që ai statut i asociacionit duhet të jetë në përputhje të plotë me ta dëgjojmë opinionin kushtetues që ka në tërësi të Jeta Krasniqit. Në parimet e të cilat janë arritur në 2015 është e vërtetë që thuhet në përputhje me kushtetutën dhe mbi bazën e asaj dhe ai dokument ka shkuar në thuhet që dekreti do të jetë në përputhje me kushtetutën, por nuk thuhet për statusin. Është gjykata kushtetuese e cila ka kërkuar më pas, pasi ka gjetur që ky dokument është në 23 pika jo në frymë të kushtetutës e Republikës së Kosovës, ka kërkuar që më pas dhe statusi i këtij asociacioni të dërgohet në kushtetutën e Republikës, në gjykatën kushtetuese të Republikës së Kosovës për interpretim dhe më pas së bashku me anë të dekretit. Nuk është ashtu, ja lexojmë mirë marrëveshjen. Absolutisht e kam lexuar dhe e di shumë mirë marrëveshjen. Ta diskutojmë qartë dhe drejt, informojmë qytetarët. Është marrëveshja për themelimin e asociacionit komunal. Absolutisht, e cila është arritur në 2015. Në 2015, që është derivat i marrëveshjes së vitit 2013. Po, veç një send, edhe në kur flasim për marrëveshje ndërkombëtare dhe derivatët që dalin nga marrëveshje ndërkombëtare, secila marrëveshje e cila është derivat i një marrëveshje tjetër që është ratifikuar në Kuvendin e Kosovës dhe ka elemente shtesë, konsiderohet si një marrëveshje e re. Prandaj, dhe ky marrëveshja e 2015 është një marrëveshje e cila ka dhe elemente tjera, pasi ka shkuar në detaje tjera që nuk janë të parapara në 2013. Ato që ka bërë kryeministri Mustafa në qeverinë e tij, me ekipin e tij, bashkë me partnerët e koalicionit, se si janë tash ish partnerët tanë të koalicionit shumë të pasinqert, dalin thonë tjetër gjë kanë vepruar atëherë, ato që ka bërë kryeministri Mustafa është siguru që një marrëveshje për asociacionin e komunave me shumicë serbe që ka derivuar nga marrëveshja e vitit 2018, me u siguru që ai asociacion themelohet vetëm përputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës. Po pse ka parime të cilat janë jo kushtetuese në dokument, zoti Hoxha? Ajo që është esencial në këtë marrëveshje është që është pajtuar edhe Serbia, që është nënshkruar nga përfaqësuesi i Serbisë, kryeministri atë, është në 7-8 pika thuhet që apo ajo që është esencial është statuti i asociacionit. Jo, nuk flitet për status në marrëveshje, nuk flitet për status. Dëgjoj, asociacioni marrëveshje që do themelohet në përputhje me opinionin që jep gjykata kushtetuese. Çe i bie? Asociacioni nuk mund themelohet. Jo në opinion gjykatës, në bazë të kushtetutës. Asociacioni nuk mund themelohet, statuti i atij asociacioni nuk mund të kalojë në qeveri pa marrë opinionin e gjykatës kushtetuese. Kjo është pjesë e marrëveshjes. Kjo është esenciale. Kjo e ka ruajt kushtetueshmërinë dhe aranxhimin kushtetues që ka
që ka Kosovë. Zoti Oti, ish partnerët tonë të koalicionit. Kaloj mandej. Po se kemi mjaftueshëm temën në fakt. Po kur do mund bëjmë një debat, e marrim përpara marrëveshjen. Zoti Alimi përmendi më parë çështjen e letrën e presidentit amerikan Donald Trump, i cili përpos tjerash ka bërë thirrje për një marrëveshje të shpejtë në fakt, ka paralajmëruar një marrëveshje të shpejtë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në ndërkohë përmendë këtu pra jemi dëshmitar të disa takimeve të presidentit, por edhe të ekipit negociator, cilin ju po i referoni si quasi ekipe, por që procesi pra për këtë marrëveshje po vazhdon. A ju duket sikur jemi në një situatë ndoshta emergjente për të përfshirë ndoshta në këtë proces ose për gjetur zgjidhjen për të përfshirë pavarësisht krejt asaj që po dihet deri tani? Unë besoj që nuk duhet ta shohim si situatë emergjente. Nuk jemi në situatë emergjente. Ka fokus ndërkombëtar nga partnerët tanë kryesorë në botë, SHBA edhe vendet kryesore të BE-s që ta përmbyllim çështjen e hapur që kemi me Serbi. Është një momentum i mirë, ka thënë presidenti Trump, për të arritur këtë marrëveshje sa më shpejt. Arritëm një marrëveshje dhe duke ditë çfarë duke ndodhur në Bosnjë, shihni çka po ndodh në Bosnjë atje. Elementet ekstreme janë duke u forcuar dita ditës atje. Është një momentum i mirë për të arritur një marrëveshje, ka thënë letra presidenti Trump. Sigurisht është një momentum i mirë sepse ka fokus ndërkombëtar. Por situatë emergjente nuk kemi. Ne nuk mund të riaranjojmë të mos kthejmë bisedën më herët, të riaranjojmë shtetësinë e Kosovës sepse duhet të arrijmë një marrëveshje. Një marrëveshje ne duhet të arrijmë, po jo çfarë do marrëveshje. Ne duhet të kemi vijat e kuqe. Ne kemi insistuar si LDK në kuvend të imponojmë disa vija të kuqe. Nuk ka pas gatishmëri për. Edhe një temë tjetër sepse jemi krejt në fund, para se t'ja jap fjalën edhe juve për ndonjë pyetje apo për një përmbyllje të këtij emisioni, çështja taksës zoti Hoti. Tas fundi jemi dëshmitar të një presioni të rritur në fakt edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si aleati ynë kryesor për të hequr kjo taks në mënyrë që t'i jepet shans dialogut, i cili është kushtëzuar nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Cili është qëndrimi juaj sa për kësaj çështje? Duhet hiqet kjo taks për të dhënë shans këtij dialogu? Po unë besoj që taksa kur është vendos jo në mënyrë të planifikuar dhe të koordinuar me partnerët ndërkombëtar. Ky është problemi. Janë bërë dituna edhe bisedat e partnerëve të këtij koalicionit pakicës në konvent ku ta zonë nga Brukseli jo 30, po bëjmë 100. Jo 10, po bëjmë 20. Por e keni mbështetur si LDK në parim këtë. Kështu që ata që po do të thonë është vendos në mënyrë të pa koordinuar me partnerët ndërkombëtar. Është një masë minore për të arritur objektiva madhore për shtetin e Kosovës. A mund të bëhen këto? Nuk mund të bëhen këto. Edhe masa kur është vendos, është dashur të bëhet bashkë me Kuvendin e Kosovës, bashkë me partnerët ndërkombëtar. Edhe heqja e kësaj mase duhet bëhet bashkë me Kuvendin e Kosovës, edhe me partnerët tanë. A duhet hiqet tani në këtë fazë pasi që pra kemi një kushtëzim nga presidenti Vučić për të vazhduar këtë proces të dialogut për cilin edhe ne po flasim në studio? Nuk besoj që duhet të shtrohet çështja kështu. A duhet të mbahet apo duhet të? Po në fakt kjo është çështja. Ajo që duhet ndodh është duhet shkojë kjo qeveri. Duhet të jetë një qeveri e përgjithshme që vendos masa në interes të shtetit të Kosovës që e merr përgjegjësinë përpara. Nuk mundet një kryeminist të vendos të marrë vendime çdo ditë për ndarje të buxhetit, për emërim të bordeve, për ligje antikushtetuese, ndërkohë që përgjegjësinë madhore që ka për këtë vend për ta përfaqësuar Kosovën në proces dialogut, thotë jo se unë kam punë të shtëpia. Folim për këtë temë, në fakt edhe një herë për rikthehem pyetjen për taksën zoti Hoti. Konsideroni që qeveria duhet vendosë që ta largojë këtë taks pas kërkesës sidomos të SHBA-s, por edhe të Bashkimit Evropian, për të dhënë shans dialogut ose për arritjen e marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Unë besoj që duhet një qeveri tjetër që del nga zgjedhjet e lira ose një qeveri gjithëpërfshirëse që ulet dhe ja analizon të gjitha çështjet bashkë me partnerët ndërkombëtar. Faleminderit Fis. Kam qenë prej ditës parë kundër taksës. Taksa ka qenë një lëvizje plotësisht e pamenduar, edhe e cila, le të më korrigjoj profesori, nuk mund të sjellë madje asnjë të mirë as ambientit ekonomik në Kosovë, sepse është ndërtuar, është vendosur në një mënyrë politike ad hoc. Formën që është vendosur, ajo taksë duhet të hiqet sa hatë më parë. Sa i përket pastaj, nëse Kosova ka forcën, ka fuqi. Konsideroni që duhet hiqet kjo taksë për shkak të dialogut apo për shkak se nuk e keni vlerësuar që nga fillimi si një veprim të duhur? Taksa është një masë e cila është plotësisht në kundërshtim me frymën evropiane, me frymën amerikane të bërit biznes. Pavarësisht presioneve dhe shantazheve që ka bërë Serbia kundër Republikës Kosovës? Pavarësisht, sepse ne me Serbinë kemi çështje politike. Është mit që ne po e dëmtojmë ekonominë serbe. Është mit. Nuk besoni këtë? Jo, është mit, jo nuk besoj, e di. Ne, dëgjoni,
kompania e cila prodhon një prodhim të caktuar, e cila është kompani zvicerane. Shteti Serbisë i paguan 7% tatim në ato 50 milion euro që... Nëse është meta tërpse kemi kushtëzim të presidentit Vučić për të vazhduar procesin e dialogut? Sepse gabimet politike, kundërshtarët politik i shfrytëzojnë atë shkullin vesh. Edhe kjo është duke ndodhur, edhe kjo taksë realisht neve na bën dëm, të cilës dëm politik, të cilës do t'ja paguajë fakturën. Faturën e parë e ka pagu kryeministri Haradinaj, duke u bë subjekt i sankcioneve të SHEBA-ve. Është merr që kryeministri i Kosovës është nën sankcione të SHEBA-ve, nuk mundet me marrë vizë për me udhëtu. Thjesht është jo produktive. Jemi këtë në fund një qendrim për LDK-n për ta përmbyllur? Për LDK-n, thash, ka gjëra me cilat pajtohem me qendrimin të LDK-s, ka gjëra për cilat nuk pajtohem, besoj që i bëra qarta mjaftueshëm, mendoj që duhet ndërgjegjësim, duhet bërë gati për betejë reale politike në të ardhmen e afërt, në mënyrë që prej procesit të tillë çfarë është nisë të dalim sa është e mundur më fitues se humbës. Faleminderit. Jeta Krasniqi? Vlerësoj që një element është interesant që zoti Hoti e përmendi për punën e dakordimit me partnerët ndërkombëtar me të cilin edhe unë e ndaj të njëjtin mendim, pasi vlerësoj që në gjitha veprimet politike të cilat ne i marrim do të jemi shumë të kujdesshëm. Dhe në këtë frym, gjithashtu kemi edhe një kërkesë nga partnerët tanë ndërkombëtar në fakt që t'i kushtojmë vëmendje procesit dialogut në këtë kohë kur është vendosur një presion apo dhe një afat kohor ndaj nesh, qoftë edhe afat artificial që ndërlidhet edhe me zgjedhjet të cilat mbahen në Parlamentin Evropian në maj të këtij viti. Prandaj dhe kjo fryma e dakordimit me partnerët tanë ndërkombëtar duhet të jetë në bashkërendim, domethënë o të jetë konstante ose pastaj dhe ne në momentet që vlerësojmë që duhet veprojmë në mënyrë unilaterale pa u dakorduar me partnerët tanë ndërkombëtar, ti marrim përsipër edhe pasojat të cilat mund vijnë, po të dalim dhe të themi që po këto janë veprimet të cilat ne i marrim dhe i ndërmarrim pastaj dhe pasojat të cilat dalin nga veprimet tona. Qeveria vendit duhet të jetë shumë e kujdesshme në trajtimin e kësaj çështje që ndërlidhet me taksën, pasi po duket që është duke u kushtuar dialogu nga pala serbe me këtë çështje dhe jo për arsye ekonomike absolutisht, por kanë gjetur një karrem dhe po e shohin që po mund të arrijnë të bëjnë presion ndaj palës kosovare, qoftë nëpërmjet Bashkimit Evropian, qoftë nëpërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ne duhet të shohim në fakt se cili është interesi jonë në gjithë këtë proces dhe interesin tonë ta mbrojmë deri në fund. Duke shkuar, duke shkuar përtej këtyre diskutimeve ditore politike, por të mos e humbim momentumin dhe interesin dhe mos ndërtojmë interesin tonë duke u marrë me vetveten, po të shohim si ta kalojmë vetveten dhe të ndërtojmë atë qëndrim për shtetin e Kosovës. Diskutimet, vetëm ta përfundoj, diskutimet për ruajtjen e shtetësisë dhe integritetit të shtetit të Kosovës, ndërkohë që procesi është duke vazhduar, mund ta vejë në fakt në rrezik komplet edhe atë çfarë ne po synojmë të. Zoti Hoti, biseduam gjatë 3 minutave për përfshirjen e mundshme të LDK-s në procesin e dialogut, në këtë proces të rëndësishëm fakt për Kosovën. Pyetja fundit, kërkoj një përgjigje të shkurtër, a është rikonfigurimi i qeverisë kushti vetëm i LDK-s për të bërë pjesë e këtij procesi dialogues? Nuk mund të shkurt me ta thënë. Sa më shkurt? Ne jemi partia më e madhe në vend. Ne kemi numrin më të madh të deputetëve në Kuvendin e Kosovës. Ne jemi të gatshëm të marrim përgjegjësi në këtë proces. Këto përgjegjësi për dialogun duhet të marrë përsipër një qeveri që është legjitime. Si sigurohet një qeveri që përfaqëson shtetin e Kosovës nëpërmes zgjedhjeve të lira. Nuk ka rrugë tjetër. Duke qenë se procesi është në fazën ku është, duke qenë se ka presion të miqve tanë ndërkombëtar, ne kemi hapur rrugën për një qeveri gjithëpërfshirëse, ku ne prapë marrim rolin kryesor. Ne marrim përgjegjësinë si LDK bashkë me parti tjera normalisht. Një pyetje për këtë temë, në rast se vetvendosje e kundërshton fakt një qeveri gjithëpërfshirëse, do të jetë LDK-ja pjesë, do të jetë e gatshme për të bërë pjesë një qeverie gjithëpërfshirëse pa vetvendosje. Nuk është gjithëpërfshirëse qeveria. Forcat politike duhet të shprehin vullnet me një torë bisedime për të përmbyllur procesin e dialogut, ose nuk po them për ta përmbyllur, se vështirë që unë nuk e shoh se mund të përmbyllet kjo çështje shumë shpejt, por për të hyrë në proces të dialogut të unifikuar. Dhe roli i presidentit? Presidenti i ka kompetencat e veta kushtetuese. Presidenti besoj fuqishëm që në këtë proces duhet rri anash. Ky proces duhet udhëhequr nga qeveria, nga përfaqësuesit e qytetarëve.
Zoti Oti, ju falenderoj shumë për kohën tuaj që keni ardhur në studio. Zoti Fisnik Halimi, faleminderit shumë për analizat, pyetjet. Zonja Jeta Krasniqi, faleminderit gjithashtu. Të nderuar shikues, kaq për këtë emision, mirupafshim javën tjetër.